mund të jetë, mos themi bash jo i pranuar, po jo i vlefshëm aq sa duhet Ramazani. Nëse unë dhe motra ime apo një shoqja ime kemi pas probleme para Ramazanit dhe kemi hyrë në konflikt dhe për shkak problemeve ne nuk flasim. Atëherë Ramazani yt është, agjërimi yt është pikpyetje, a do të pranohet e Zoti, nëse ti para Ramazanit nuk shkon tek shoqja jote, apo miku, apo motra jote, dhe ti ja urosh, ti kërkosh ditën e parë, para Ramazanit, një ditë, dy, ti kërkosh falje, ti kërkosh kompenzim, qofse i kom hyrë në hak, ti zgjedhësh problemet me motrën tënde, dhe pastaj nëse motra jote nuk don të pajtohet me ty, atëherë ti duhet edhe një herë për Bajram, edhe mas Bajramit 2 deri në 3 herë duhet t'ja urosh festat, duhet t'ja urosh Ramazanin, t'ja urosh natën e madhe të Kadrit, t'ja urosh Bajramin, pa marrë parasysh ajo, a e pranon, a ta kthen me urim Ramazanin me pajtim ajo. E jo t'ja është e kryer. Ti ke kërku nga ajo me u pajtu edhe me i zgjedhja do probleme. Jo vetëm urim e Ramazanin edhe prap mas Ramazanit e vazhdon mos sukses, mos respekti, mos hyrja dalja, mos pajtimi e të tjera. Prandaj 3 herë duhet m'ja uru Ramazanin edhe me lut, me u pajtu, sepse probleme të gjithë kemi në jetë. Por pajtimi në Ramazan është një fenomen, një fenomen hynor që neve na bashkon, që neve na bën të duhemi dhe neve na bën t'ja falim njëri tjetrit. Vazhdoni të veproni ashtu siç thot Zoti.